Mirë se shu, kam ndarë dhe oni sot i në rikëthime një video tjetër. Cëla ka me konë Cëla ka me konë video Lojet e musafirëve. Okej, është një lajmëre, thjesht. Shqipet me pjesë në thekëshurën këtë video. Më spreken, po inspiru me piti në shumë. Në apëllqen video të ty në shumë, edhe jena fansat të tynve, edhe përsa ta jena qefin bërë video të tynve. Kështu që shkuj me lojit e musafirve, loj i parë. Loj i parë që ta ka të rëllë shpinë. O, këj shi? Bune. Shi? O, këj shi si shi? Banina. Shi këj shi? Ja, mira, jente. Qete, hajde, vyrëm. E të lëshurëm dhe në po? Po, po. E të lëshurëm dhe? Po, po. Ti bën vijim. Ti u vijim bërësht? Ti viva fresh. E këtë? O. Sa fali. E këtë? O, me fali. Ma në kishka me shkë. Ma në kishka? Nime në mratin. Ti? Sër. Shnash? Tong. Tim! Oh, të bi bre! Oh, minë së pak! Vej, halëva! Pa, nuk se të këvejna që këmina e ka dalë opat! Këj shri? Këj shri? E që atë që janë vënë kërë që bli bre? O të hongë taj thëj, po qëka e ka lipë mërë këtë? O laj, këllu jasë po merë, bli janë ashtë në nëzëj. Se më ka mërë dhe shpinë. Ani këj shi, hajtë në këllën e mirë. Hajtë. Këj këj shi? O me shoki? Sa një fle? Hajtë. Ah, ku që bli bre shto kërëvita? O, gjitha, së jetë rështë. E një me këjqinë? Qa? E një me këjqinë? O, të hongë, po, në vivë. Vivë krejtinë? Qa i ka lipë këtë? O, me hindarë qëta me t'i këblë të suqë të se. A, ani, ani, hajtë. E, shtu qërë që i ka qa ofë, e që u ka shpija. O, t'i loj që të durë. Të fritarë me përshkeri. Të të o këjshin! Të këjshin këjshin dhe me sakë të vërsh. O ty be në step, që ka e ka bëk të, që e ka lyp. O jë, ma besë e ilo pasyp. Së është të rejtë të zë, më të rejtë. Po e, të mërë shko në shpetone, allo hile. Hajë, tëmë. O, që ka i dhe mba një, të bëjnë një qëtë nevojtë, se e këm hongër pasur shumë. O, që që ato më për me pas trushoni. Hej, këshin! Qa i e ka lip këtë? Këshin, që do më bre? Më në stek! Ani, ani. Po që ka i e ka për këtë se? Në, kina, që në më shumë që të sajnë. Va, thujmi të më tajte. Qëkaj t'i gjitha që rao, pa bre? O, këshin! Mërë qëka i ka për këtë? Olaj, kështë që të qëra, pa të njëra, këna me jesh njëra. O, mërë, mërë ka i shi, ani, ani. Oke, shuk, po pësë që ka për që shumë. Kjo video, shuk, po pësë që ka për që shumë. Edhe, që këmë thonë rëdëm për këtë video. Oke, shuk, përne në shumë like, subscribe. Për.
Ja, ja, shok, ja. Arjani ra po pak ma interesant, se përshkak se është pak me Google. Edhe shok. Bën shumë subscribe, bën një bet me pjesë shova, ju ka pëlqyer, bën like, subscribe. Bën shumë subscribe, se vetë për subscribe, apo bën edhe për like, edhe po besoj që ju ka pëlqyer shumë edhe pjesa më që shëroka. Çaj një pjesë më që shëroka që ju ka duk, shkruani në koment. Ndani ose ku donë. Kej. Çaj ju më thon Adrian. Shpresoj që ju ka pëlqyer. Edhe shikoj një pjesë, edhe krijoj dhe ju YouTube-er që shihni. Unë ju dua shumë. Tum tum.